redaksinë e emisionit investigativ Stop janë drejtuar studentë të cilët i përkasin bashkisë Kavaj, por që vazhdojnë shkollën e lartë. Për sa i përket problemit të mos përfitimit të bursave për vitin mësimor 2018-2019. Kështu që ne sot kemi ardhur pikërisht në Kavaj për të interesuar pranë bashkisë. Para se të dilte ky vendim qeverisë, miratoshin këshillin bashkiak me fondet e qeverisë, ata caktonin limitin e fondit dhe me fondet e bashkisë. Dhe kështu është operuar edhe më parë. Me datën e vendimit të qeverisë në dhjetor, dhe thotë qartë që me bursat nuk do të merren më bashki. Çfarë ndodh me studentët që paraqesin kërkesën në fakultete? Marrin plotësojnë dokumentacionin, por një nga ato është deri vërtetim që marrin pranë bashkisë për krahasje sociale apo për invaliditet të tjera gjëra. Në këtë moment ata na dërgojnë ne për konfirmim në zyrtar në universitet, në fakultet të universitetit, që ata ato të mos jo në ndihmë ekonomike, dhe nuk është marrë bashkë. Edhe pse doli vendimi që mbas miratimit të vendimit të këshillit bashkiak, pse jo prefektura i anulloi edhe domethënë akti i marrë nga këshilli bashkiak është nuk është konform ligjit. Ne kemi pasur korrespondencë me prefekturën përsëri dhe nuk përmbiet klasë gjithmonë. Çfarë date ka dalë vendimi? 23/1/2019. Dhe këto, brenda 20 ditëve nga koha në cilën studenti paraqit dokumentacion pranë i Institutit të Arsimit të Lartë, i dërgon pranë bashkive për konfirmimin atë që është edhe sot si procedurë. Ne kemi qenë brenda fazës në cilën ne kemi marrë vendimin në Këshill Bashkiak, ndërsa prefekti Qarkut nuk e mirë. Dhe të gjithë këta nuk kanë marrë vitin e parë. Nga Bashkia Kavaj si dhe nga Këshilli Bashkiak është nxjerr vendimi numër 07 i datës 28/1/2019 për shpërndarjen e rreth 15 bursave të plota në rreth 22 student, ku ky vendim është mbështetur mbi vendimin e Këshillit të Ministrave numër 903 i datës 21/10/2016 për përcaktimin e kritereve për përfitimin e bursave nga Fondi Mbështetjes Studentore për studentët e shkëlqyer, studentët në nevojë e të tjerë. Ky vendim i është dërguar prefekturës e qarkut Tiran, por çfarë ka ndodhur? Nga prefektura e qarkut Tiran, vendimi nr. 07, i miratuar nga bashkia Kavaj, është cilësuar si jo në përputhje me ligjin. Duhet theksuar se vendimi i këshillit të ministrave nr. 903 i vitit 2016 me ndryshime, është botuar në fletoren zyrtare në datën 29/1/2019. Ndërkohë që bursat janë miratuar në datën 28/1/2019, duke qenë kështu në koherencë të plot me legjislacionin e mëparshëm dhe nuk cënohen të drejtat e fituara më parë me vendimet e mëparshme të këshillave bashkiak. Pra, prefektura e qarkut Tiranë ju ka mohuar të drejtën studentëve të bashkisë Kavaj për të përfituar bursë. Ndërkohë që afati kohor pas publikimit të vendimit të këshillit të ministrave në fletoren zyrtare është 20 ditë. Pra procedura ka mbetur në prefekturën e qarkut Tiranë, kështu që ne do t'interesohemi pranë saj.